Jemi të organizuar të gjithë së bashku, Drejtoritë Rajonale e Shëndetësisë, Drejtoritë e Shëndetit Publik, Inspektorati Shëndetësor, Shtetëror, të gjithë strukturat, spitalet gjithashtu, për të mirë administruar dhe për të siguruar kujdes shëndetësor gjatë sezonit turistik për të gjithë pushuesit. Në Durrës ne kemi 6 qendra shëndetësore verore, siç kemi hapur në gjithë vijën bregdetare, por edhe në disa zona malore, 26 qendra shëndetësore verore në gjithë Shqipërinë. Vetëm në Durrës, siç e thash, kemi 6 qendra shëndetësore verore, të cilat të gjitha janë të furnizuara, të pajisura me stafe dhe ekipe profesionale në mënyrë që të sigurojnë kujdes shëndetësor 24/7 për të gjithë ato pushues, të cilët pra pushojnë në plazhet tona. Por nga ana tjetër, duhet të theksojmë faktin që vetëm përgjatë muajit qershor, ne kemi ofruar shërbime për 5700 qytetarë, të cilët janë drejtuar qendrave shëndetësore verore, por gjithashtu kemi organizuar punën me nëpërmjet shërbimit kombëtar të urgjencës, me pikat stacionare të autoambulancave pikërisht në plazhe të stacionuara, në mënyrë që kujdesi shëndetësor për çështjet të urgjencës dhe emergjencës të mos mungojë. Nga ana tjetër, spitalet të gjitha, jo vetëm spitali i Durrësit, por dhe spitali i Lezhës, spitali i Sarandës, spitali i Vlorës, është organizuar në mënyrë tillë puna që të kenë masa të përforcuara për të përballuar dhe flukse të shtuara që sigurisht janë përgjatë pra gjithë sezonit turistik. Autoambulancat janë të pajisura, të gjitha me pajisjet që duhet një autoambulance për të patur, pra për të dhënë dhe për të ofruar kujdes shëndetësor në kohë emergjente. Por ajo çfarë dua të theksoj është që përpos të gjitha pajisjeve që kemi shtuar, duke filluar nga pajisjet imobilizuese për raste të traumave, pajisjet të intubimit, se të aspirimit dhe medikamentet bazë që ndodhen në çdo autoambulancë, ne jemi duke organizuar gjithashtu dhe një seri të trajnimeve të stafeve në mënyrë që të kemi pra dhe një përmirësim të gjithë nivelit të njohurive për sa i përket të gjithë urgjencës, emergjencës në rastet kur ato ndodhin pra dhe duhet shoqëruar dhe dislokuar drejt spitaleve. Unë dua të theksoj gjithashtu edhe masat që Ministria e Shëndetësisë përpos për qendrave shëndetësore verore, shërbimit kombëtar të urgjencës nëpërmjet autoambulancave, spitaleve, kanë ndërmarrë gjithashtu edhe sa i përket dezinsektimit, që është një proces i tashmë ndodh për disa vitesh në gjithë ato zona, qoftë urbane, po edhe të ligatinore, apo të plazheve tona, janë kryer rreth 40 procese dezinsektimi, edhe këtu në Durrës gjithashtu proceset e dezinsektimit po vazhdojnë edhe në zonën urbane, por gjithashtu edhe në plazhe, në Shënavlash, gjithashtu edhe në zonat të tjera ku janë pra identifikuar dhe po kryhen këto procese, po ashtu inspektorati shtetëror shëndetësor është duke marrë të gjitha masat për të kryer gjithë inspektimet për sa i përket masave higjieno-sanitare që duhet kënë të gjitha subjektet, bare, restorante, subjekte akomoduese, në sa i pra të plotësimit të gjithë standardeve higjieno-sanitare që duhet kënë këto subjekte dhe të mos kemi pra asnjë shqetësim për sa i përket shëndetit të qytetarëve. Dhe do të jemi shumë kërkues në këtë pikë, nuk do të lejojmë që të ketë asnjë thyerje të rregullave të vendosura për sa i përket masave higjieno-sanitare që duhet kënë të gjitha subjektet, qofshin subjekte akomoduese, qofshin bare, qofshin restorante, qofshin pishinat hapura, pishinat të mbyllura. Ne do të veprojmë në rast se konstatojmë pas rekomandimeve të lëna që do të ketë thyerje të këtyre masave apo mungesë përgjegjshmërie apo mosmarrje masash në emergjente, do të vijmë me pezullimin e kryerjes së aktiviteteve nga këto subjekte deri në gjoba, por edhe gjithashtu dhe në mbyllje totale të aktivitetit në rast se ne shohim që kërcënohet pra shëndeti i popullatës. Ministria e Shëndetësisë, Drejtoria e Shëndetësisë Durrësit ka bërë një demonstrim në plazhin e Currilave, aktualisht për dhënien e ndihmës së parë. Ne sot pam qendrën shëndetësore verore të pajisura me gjithë medikamentet e nevojshme, me mjek, infermier, për t'i dhënë ndihmën e parë me njërshme çdo pushusi që do të afrohet dhe do të kërkojë ndihmë. Në të njëjtën gjë, ju pat edhe se si veprohet për dhënë një ndihmë në plazh, në kuadër të ndihmës ose të një problemi që mund të ketë në një pushus. Në të njëjtën kohë mund të themi që pajiset e reja, komplet i ri që është bler nga Ministria e Shëndetësisë për dhënë ndihmës së parë, është në mënyrë profesionale dhe shumë e plot për t'i dhënë ndihmën e parë çdo pushusi, qoftë në qendrat shëndetësore apo kur të kërkojë nëpërmjet ambulancës.